Mbrëma të ndruar shikues, mirë se takojmë edhe në këtë edicion sotëm të Info Magazinës, që flas direkt prej studive të Klan Kosovës, direkt mund ta përcjellën kanalin ton zyrtar në YouTube. Në këtë edicion sotëm të Info Magazinës ndër të tjera, do të keni mundësi të ndiqni. Zërej është rejdo në rrymen për 100% për ata konsumatorë që shpenzojnë më shumë se 800 kW në muaj. Vendimi aprovuar sot hyn në fuqi prej nesër e do tjetë në fuqi deri me 31 mars të vitit ardhshëm. Kundër këtij vendimi dolin subjektet politike e një pjesë e shoqërisë civile në vend. Komendimi raton rezolutën e propozuar nga AK për ligjin e pagave në sektorin publik. Propozuesit në këtë rast kërkuan nga qeveria që ky ligj të dërgohet në kuvend sa më parë për miratim. Presidenti Rus Vladimir Putin ka paralajmëruar se një luftë bërthamore mund shpërthej nëse Ukraina bashkohet në NATO. Ai i bëri këto komente disa orë pas takimit që pati me presidentin francez Emmanuel Macron, cili na akuzoi perëndimin se nuk po i përfill shqetësimet e tyre. Gjithçka në lidhje me vendimin e sotëm të zyres së rregullatorit për energjinë do të jetë në fokus të infomagazinës së sotëm të ndëruar shikues. Vetëm pas pak do të kemi një panel me gjithësisht për të diskutuar në lidhje me situatën e re të krijuar pas këtij vendimi të zyres së rregullatorit për energjinë, por fillimisht do të përcjellim një kronik e cila flet në lidhje me këtë vendim, kush janë ata konsumatorë që do të preken prej vendimit të ri për çmimin i cili urret për 100% për kategorinë e konsumatorëve që shpenzojnë mbi 800 kilovat. Nga mërkura, qytetarët që shpenzojnë më shumë se 800 kilovat në muaj do të paguajnë rrymë dy fish më të shtrenjt. Për këtë vendosi bordi i drejtorëve të zyres së rregullatorit të energjisë në mbledhjen e të martës. Për konsumatorët që konsumojnë mbi 800 kilovatorë për muaj, kemi një tarife në orë prej 6 cent dhe tarifën e lartë prej 12 cent. Dërisa për ata të cilët nuk i kalojnë shpenzimet mbi 800 kW, do të aplikohen tarifa ekzistuese për rritje. Blok tarifa nuk është për me i ndeshku ata, mirë po është me i mbrojt ata cilët nuk e shkaktojnë këtë kosto, edhe ata cilët e shkaktojnë këtë kosto, ti alokohet se cilët zgrot konsumatorës kostët që e shkaktojnë sistem. Ky vendim pritet të hyjë në fuqi nga data 9 shkurt dhe si i till do të jetë në fuqi deri më 31 mars të vitit 2023. Për çka thonë qytetarët në lidhje me këtë vendim të bordit të zyres së rregullatorit për energjinë, përcjellin disa prej mendimeve të tyre në vazhdim. Ne po duhen me nështimin e shtrajtu, me na me paguar rrymen, vetëm dy fshotrat, Vinarc edhe Gushafc. A është e lexhshme se krejt 50 km pej Ibri e në kufit Serbijës, kërkosh mos me pague rrymë, e vesë neve dy shotrave si me dhunë. Dhunë po dojnë me nashtim me pague rrymë. Kështë e me qenë ma mirë një propozim prej 1000 kW, po më duke që shtresa me e vogël ka me marë këtë, e ka këtë tarifë. Do më thonë ato i kiti 25-30% mas shumë të të popullësisë, e për ata kështë e me qenë ma mirë prej 1000 kW. Shumë shtrejt, asë një përbalën buble t'u. Êshtë vendim shumë i keqë. Sa ishtë dosh me konë ma lartë? Me qenë smimi që shka qenë. Se njerëzit e godet ma shumë t'i shtresën e varfën. Unë për veti ka të 50 orë familjes jam, pa punë jam. Marrëja është për qeveri se ka bo këto. A i është qashti ekspertë, ty i vështë t'i qka me thonë. Po t'i pagun rrimë që në... Po në pakuj rrimë, në pakuj, sot të m'vjen rrimë, qa se pakuj, kur të m'vjen. Do më thonë, nuk pengon ashtë trajtuot ajo? He, qas pak. Sot vjen t'i fatura me 1600 deqtarë sot kartë? Po e la, ka tele të erë, veç për nëzemje. Plus rrima? Plus kështu, ka 150 euro. Ta është i bjem, po t'uaj se i pagu 300 euro. Katastrofë. Katastrofë. A ne qka me botash? A ma kajt, me dalë mu mytë, me dekë. A pa i toni në përshinë? Jo, mërë për... Nuk është që është krizë ekonomike, veç... Në është deshë të më boni rritje, se o konë krizë në të në antë energetike, po jo... Jo në qëtë formë, jo më dy fishuën. Problem global, nuk është i uni. Po neve në kanë zonë, po... Po i marue senet tona, se na flejmë që mërë. Si kur arabët që kanë fjetë në naftë, po s'kanë mujtë me shrydzu, edhe na flejmë që mërë, po nuk kemë kapacitete me shrydzu.
Qytetarët janë të ndarë sa e përket shtrejtimit të energjisë elektrike, por ata konsumatorë që shpenzojnë mbi 800 kW do të kenë dy fishimin e çmimit të rrymës që është paguar deri më. Tani do të marrim edhe opinionin e subjekteve politike dhe të shoqërisë civile, por edhe të ekspertëve të çështjeve të energjisë. Jam në studio bashkë me Frashër Krasnicin prej Partisë Socialdemokrate. Mirë se erdhët. Mirë mbrëmje. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Dibran Hoxhën e kemi bashkë me ne sot, antar i shoqërisë civile, aktivist. Mirëserdhat. Mirësevjeta. Do të provojmë të inkuadrojmë vetëm pas pak Lulzim Sylen, ekspertin e çështjeve të energjisë, për të marrë edhe opinionin e tij në lidhje me vendimin e sotëm të zyrës së rregullatorit për energjinë. Frashër, juve në vazhdimsi si subjekt politik e keni kundërshtuar mundësinë e shtrejtimit të energjisë elektrike. Sot kemi një vendim prej zyrës së rregullatorit që tashmë e vendos këtë çështje, ka shtrejtim të. Na kemi thonë prej fillimit që në çështjen e rrymës, në këtë çështje po edhe në krizën e pandemisë, sidomos në çështjen e rrymës, kemi mujt me po një qasje se si qeveria Kurti merë, qëfar pozicioni merë ndaj krizave dhe ndaj problemeve sociale, si që është kriza energetike. Na kemi qenë të vedishëm që edhe pandemia dhe kriza energetike janë kriza ndërkombëtare, janë krizat shkaktume, dhe më thonë, prej do faktorve që në base na lokalisht nuk i kemi në dorë, mirë po qeverit kur marrin masa karshi këty në krizave, pasaj aty vrehet qëfar orientimi kanë, a kanë orientim që domin e krizave me shpërnda, do më thonë mu dëmtu ma shumë që ata që kanë ma shumë, e mu dëmtu ma pak ata që kanë ma pak, apo një qeveri e ka marrë një qasje ku krejtve bën mi u bo dëmë, veç kompanive private, bizneseve në dhaja, oligarkve nuk bën mi prek, dhe këtu dalojnë qasjet pra prej shteteve dhe qeverive ndryshme se ka rreshtohen qeverit. Si pas nesh, edhe në qështjen e pandemis, po edhe në qështjen e energjisë elektrike, sidomos në këtë kriz, qeveria Kurti ka qene qartë. Dy grupacione nuk bënë më u prek për i kësaj krize. Kedësi, zero humbje, pra mi u kompenzu gjithë sen. I zyres regulatorit. Për pret, ka dalë që i ka dhonë qeveria dhe rishtash 125 milion euro subvencion për kedësin. Dhe më dhonë, kedësi nuk bënë më u prek fare. Bizneset e mdhaja nuk bënë me u prek fare, bizneset në përgjithsi, po këtu përfitojnë mas shumë të bizneset e mdhaja, se ato shpenzojnë mas shumë të energji elektrike, kurse qytetarët e shtresës mesme dhe të mesme tull, krejtve mi u rritë qmimi. Për neve që kjo kalëzën, një rreshtim të qeveris me privatin, me kecin në këtë rast, dhe një qasje krye këput në mbështetje të oligarve kompanive të mdhaja, në kurrizë qytetarëve të Kosovës. Na e kemi po, vetë ta përfundoj, na e kemi po që fillimisht kjo qeveri ka dalë me mbrojt, dhe për shtaj kemi thonë një mbozë dhe dhënës të kecit, prej ditës parë të krizës energetike, të në kohën ka dalë me mbrojt rritjen, madje duke thonë edhe që qytetarët paguin, në Kosovë paguin lirë rrymën. Pra, nuk jemi të folë për një qeveri e cila delë në thotë qërë, na kena krizë, edhe pe kuptojmë, është krizën krejt botën, pingarkojmë pak kecin, pingarkojmë pak kompanitë mdo, po nashta pak edhe qytetarë duhet me pagu, po kemi një qeveri e cila del thët jo, ka del thët se qytetarët jenë të pagu, dirë. Si pas juve me këtë vendim e ngarku? Normal që ju ngarku qytetarë, të vetmit njerëz që ju rritët fatura energjisë elektrike, qëtu jenë qytetarë, nuk jenë bizneset, kecin nuk po humbë, se i shkon regull në një krizë, ty e merë kompanin private dhe i thu, po, po më vjen keq, ke fitu që 10 vjeti, ke fitu për mi 140 milion euro, tash është koha dhe ti me hup. E jo në momentin e partë krizës më ta subvencionu. E dyta, ju e thatë që është vendimi zërrejës, se përdu me së sharua dhe këtë pjesë se ka qenë vetë kryeministri që bëjke hajgare në kuvend, kur dilke thejke ju për ljupë një pime e mu bo diktator, sepse une nuk e kontrolloj zërrejën. E qysh ndodhi që bash vrejtjet e vetë vendosjes, i mori ZRE-ja dhe e bo një saksish propozimin që ja kishë bo vetë vendosja për me e bo, grupi parlamentari vetë vendosjes, në këtë vendimin e ri që e bo një. Pra kjo kalëzën, sakt një varsi në një të ZRE-jes prej qeveris, do ta sërëm edhe kështë, vetëm pas pak, kryesus një burit të ZRE-jes, do ta kemi të të dyjave, edhe ZRE-jes edhe qeveris prej interesave të kecë. Qështje dhe qështje të tjera. Kjo ka qenë qartë prej fitimit. Dibran, komendi ju në lidhje me këtë vendim të zyres regulatorit për energjin? Totalisht i pritëshëm, do të thonë, na pe fillimit e këmi thonë që nuk kemi të edit kujt po i shërben qeveria Kosovës, kone ka bo argat kece, qeverin, ZRE-en, Ministrinë e Ekonomisë, Ministrën Rizvanolli që del fol pa lidhje përgjestika, e kështu me radhë. E pritshme sepse
dhe më thonë, Zëraia, ndonë se na është paraqit si organi pavarur, i ka marë propozimet e grupit parlamentar të vetëvendosjes që ka thonë për 800 kW për orë, edhe Ministrisë e Ekonomisë që ka thonë të njëjtën. Këtu përjashtim për argumentit që s'është bashkë përjashtim, bënë Ministria e Financave që na ka thonë që e paskën rrit ose e paskën propozu pragun në 1000 kW për orë, por kjo nuk përbën dalim të madhë. Jo rrit njëra, aty në po prapë se prapë qytetartë ngarkohen me ketë këtë barë. Për me ilustru dhe demonstru nështë ta nëse mujnë përfshikusit, ju më thatë që nëse mundeni me marë një faturë, unë edhe ashtu e kisha në mendje me demonstru për një përmes një fature, se sa paguin qytetartë edhe sa do paguin me këtë rritje. Sepse edhe vendimi është shumë problematik në vetë vete. Përveç pjesës që nuk paguin bizneset, këtu gjoja simulohen konsumatorët me kursy me tarifën e ullët. Në ndërko tarifa e ullët është rrit në 104%. Prej 2.89 cent sa ka qenë, bëhet në 5.9 cent. Dibran, qëpse veç i kjetë dhonat në telefon, do të mundemi edhe t'i shpendusim këtë pjesën këtë për kërkusa. Nëse mundet edhe me afruse e komat aplikacionin e kjetësit mos e paqat kësaj kompanije najherë. Unë kom pagu rreth 32 euro, sepse kom shpenzu 363 kW në tarifën e lartë. Ta drejtosh tek kamera, po që ta fokusoj. 363 kW në tarifën e lartë, edhe kam shpenzu 146 kW në tarifën e ullë. Këto bëjnë diku 509 kW që kom shpenzu për gjatë një muji. Ta kemi parasysh. Unë banoj vetë në një banesë rrëth 70 metra 4 orë në Prishtinë, edhe qka duhet me ditë qytetartë, dhe nëse ky shambull mundet mja u ilustru rritjen enorme të çmimit energjisë elektrike, unë nxehna me termokosë. Nëse isha nxehë me rrymë, jo 800, po edhe 1000 e kisha te kalu. Plus, për ato që thënë këta që duhet me zgjoja, me emancipu, me eduku konsumatorin për me shpenzu në tarifën e ullët, unë kom tentu për gjatë gjithë mujt me dhezë bojlerin, maqinën e teshave, e pajisjet e tjera në tarifën e ullët. Po prapë se prapë, kjo nuk është ma ka, se me thonë, ma ka siguru muni faturë të lirë të energjisë elektrike. Do me thonë... Nuk kanë diku që të shpenzosh më pak kilovat? Po, ama nëse isha nëzhe me rrymë, edhe nëse një familje, një ekonomi familjare i, se më thonë, hargjën përmes mjeteve elektronike, përmes pajisjeve shtëpijake, konsumin normal ditor, ajo e kalën 800 kW. Edhe do me thonë, në këtë logik, familjet mesatare, kosovare, që synim e kanë jetesën në të shumë të në rasteve në bjetesën, detyrohen me pagu për një kompani që synim e ka fitimin. Ama na nuk po e kontestojmë qëllimin e kecit, se jena marrë vesh në tregun e lirë me funksionu, me konkurencë edhe me qmime të tregut dhe gjithë shka tjetër në këtë farë. Dhe mesatarja e konsumimit gjithë shpenzimit e energjisë elektrike prej konsumatorve, në bazë dënave prej keskës e kalon 800 kW. Po, aty ka dhe një lajthitje tjetër, sepse jënë shumë banesat të babanume. Faktikisht për shkak se nuk banon asë kush atë. Shumë banesat të babanume që e zbresin atë, në fakt e rrisin. Për ekonomit familjare e rrisin 800, sepse në kanë neutralizu këto banesat të babanume, e kanë neutralizu shifrën. Kështu që, atër që isha të e thonë. Se këtë si është të e bo thjesht një propagandë pa lidhje me këtë punë, sepse dihet që dikun njën ofër si pas ASK-s. Po e qartë, vetëm 20% e konsumatorve. Nuk janë 20%, minimumi 30% prekët, minimumi 125.000 familje. Atër që isha të e thonë. Na nuk po e kontestojmë ambicjën ose qëllimin e këtësit se sa ata dhënë me fitu. Sepse qka nuk po na thotë neve qeveria, qka nuk po na thotë Ministria Ekonomisë, nuk po na thotë që në këtë rritje, kur këtë si ka lypë gjoja 150 milion qarkullim, këta kanë lypë edhe fitim ma shumë. Sepse në përlogaritjet e 140 milion që këta i kanë fitu për 8 vjetë, i bjen 17 milion në vitë, tiku 17 milion në vitë. Tash me rritjet e reja që na qytetarë të Kosovës kena me pagu, aty në i rritet fitimin rrët 25 milion. Pse
me ju bo argat qeveria dhe Ministria Ekonomisë, këtë digasert me ju bo argat një kompanije private. Pse më janë ngarku barën qytetarëve të këti veni? Kjo është totalisht absurde, nuk ka të bëj as me politikat majta, as me një qeverit majt, do më thënë, komplet vendimi skandalos, edhe për ato pefilimit tash. Ato pefilimit tash shumë e pritshme se neve nga ka përgadit kryeministri, jo, një dashtun ka dojnë nga ka thonë, s'keni, në një shantazh jemi, ose duhet me rrit, ose duhet me subvencionu, që prapë se prapë e subvencionojnë për pareve tona, edhe ato s'pe thotë, ose duhet me jau qëkyq, mi thonë qëkyq janë i kontratën kecit, sa na maltretoni neve ditë mazit. A ka pasur zgjidhje tjetër, zyra regulatorit për energjinë, të marim edhe opinionin e Lulzim Syles, ekspertit të qështjeve për energjinë. Zotë Syla, mirë mbrëma, falenderit shumë që jeni bashkë me ne. Mirë mbrëma, falenderit. Të lutëm, zotë Syla, një opinioni ju e lidhe me këtë vendim të zyres regulatorit për energjinë. Si e komentoni jo? Fillimisht duhet të bo publike një informacion ose duhet të kemi kujdese për këtë asoj se si është ardhet e një problematike t'il, a është se qeverit e kalume nuk kam pas guximin për trajtu njërë të mirë fill profesionale, qështjen e infrastrukturës energetike, kapacitetet e treja, edhe sot jemi një gjendje ku përshkakt edhe të faktorëve të jashtëm, qëmi energjitë është rritë nga i porti, jenë rritë shumë kosto tjera, edhe sërështat ka reflektu edhe në rritë të qëmimit për gjithëshmë të energjitë energjitë, ku për fatë keq është i pa përbalu shumë për një kompani si që është Keska apo Keci, përshkak se nuk duhet të shojmë me diçka që nuk duhet të gjuhem me gjithë shka barën në këtë rast biznesit, po duhet të shojmë edhe shumë elementet tjera për rrëth që e bojnë një ngritje të tjera. Ashtë e përbalushëm për qytetartë rritja, ashtë e përbalushme. A veç nuk është e për... I bojët edhe bizneseve, pëse s'po kërkohet edhe prej bizneseve mu bojë rritja? Zëtëni, po më thu që kretë që të rrëthon a kanë diku që ketë si mos me mujtë me përbalu dhe më thonë e qmimin e ullët të energjis, a qytetartë, po mu i kanë me përbalu rritjen e qmimit energjis. A jeni, a është kjo për izërës, më falë, se... Jo, këtë të qëmërti që është e vepër, energjin. Unë jam individ, jam person privat. Më falë, se unë në kisha informacionin tjetër, po gjithë se si ajo që a thatë është pa pranushme në këto rrethona. Më falë, nëse si u lash me përfundu. Unë veç pjau, unë pjau spjegoj shumë thjesht. Tregu në Kosovë nuk është i liberalizum, tregu është i regulum. Momentin që është i regulum, ka standarde caktume që ja lejojnë me regulativ, me legjë se sa duhet këtë hyra të lejuara edhe Keci, edhe Kesko, edhe Keko, sa do tjetë kapacitet e prodhus, edhe mbi bazën e këtyne numrave, ndërtohet një sistem i cili quhet tarif energjisë elektrike, që shpërndohet edhe tek bizneset, edhe tek familjet. Edhe unë jam për modelin që do duhet trajtohej me shumë seriozitet, edhe ma herët, jo vetëm brenda këti muaj, po do është me fillu nga një nëntorit të bëdhë një debati mirë fill tek qytetarët dhe tek bizneset, që jo do mësë dëshmërisht përjashtohen këta që janë prej 1 kW dhe 800 kW, po të jenë përfshira në strukturë të qmimit të ngritur edhe pjesa e parë që është deri në 800 kW, e gjithashtu një pjesë e caktume bizneseve do duhet prej këshin, cilat kanë qarkullime jashtë zakonisht vëllaja, po që energjia elektrike nuk është faktor determinus për rënje ekonomike tynë, që do të thotë se do duhet bëj një analizë ma e thukt, ma e strukturume, që të prekej edhe me qëllim që barra e kostos të energjisë elektrike mos bije vetëm të një grup i konsumatorve, po të shpërndaj proporcionalisht varsisht nga konsumi në cilin rjetë energjetik është, në cilin grup tarifor, edhe në basë kësaj të krijoj një përbalushmëri me e mirë për gjitha palet. Zotë Syla, a kemi me këtë rast këthim të blok tarifave, qëfare kemi pasur dhe në vitin 2017, dhe ashtë këj modeli cilin ju e përmendës që opcioni mëj mirë, që do të ishte zgjidhja e duhur, jo të ngarkon vëtëm qytetarët, por të ketë shpërndarje të rritjes qmimit për energjinë edhe për kategoritë të tjera? Sigurisht se kanë gjeshmëri këthimi i blok tarifave, për shkak se në pamundësi për gjithë mekanizma tjerë për të furnizu qytetarën me një qëmim të energjisë elektrike, atër du është dasht parashien masat tila
me qëllim që ne familje duhet bëhemi të sinqertë edhe këtë aspekt se ka pas shumë familje që e kanë keqpërdor, mundu me thonë me plot kuptimin e fjalës, konsumin energjisë shkaku i çmimit të ulët ka konsumuar një familje jashtëzakonisht shumë energji elektrike, në realitet ndërsa pjesa e çmimit ka qenë shumë e ulët edhe ka qenë e përballueshme. Ndërsa në këtë rast veç ju e that edhe vetë që ka pas mënyra alternative që ka mujt me u zgjidh kjo punë pa u rënduar që ka shumë. Për mua çdo tema që nuk po bëhet këtu është pse nuk janë marrë parasysh disa mënyra të cilat potencialisht kishin mujt me dëmtu pak edhe kecin, edhe kishin mujt me u faturua dhe bizneseve tjera. Pse po e paraqesim si të pashmangshme një zgjidhje e cila, si me thonë, krejt thelbin e vetë, krejt qëllimin kryesor të saj e ka pas thjesht mos me dëmtu kecin. Se na jemi të vedishëm, kërkush të ka thotë këtu që në base nuk është dashtë me ndodhë na i shtrejtim, ose në base nuk është dashtë, në base nuk kemi krizë, sepse na e dim, ka krizë ndërkomtare. Veç pse nuk po thuhet ajo që po ndodhë, e që thelbi i kësaj çështje është thjesht mos me prek në asnjë moment kecin. Për ndryshe, nuk ka logjik me u bo bashkë që kjo zgjidhje që faktikisht ja u rëndëm veç qytetarve. A ka hub kecin a i sen këtë hesap? Sepse qëto problemi pastaj se mas një viti nëse lirohet rryma, edhe ketë si vazhdojnë me i fitu, ka sa milion i ka fitu për 10 vjetë veç 140 milion, a komë na i këthuj neve ketë si që ato fitime? Ta shqipe subvencionën qeveria, jo. Jo, pra jemi të fol të esilë, të e pështil ketë muhabetin, e të thonë s'kemi pas asë një mundësi që shmi abon dryshe, sepse jemi kurthu brenda qëllimit qeveris në këtë rast, për me erujt kecin, se për ndryshe kina pas që shmi abo ndryshe, kina pas mundësimin da tarifat mja uqit bizneseve ma shumë, kina pas mundësi me elon kecin me hup pak ma shumë, edhe kina pas mundësi ndarjen me e bo ma ndryshe. Edhe kjo po ashtu ka mundësi, në falë se nuk e ndërpreva, po ashtu ka mundësi me e njës procedurën qeveria qështash me shfrydzu këtë kriz, për me njës procesin e nacionalizimit të kecit, në mënyrë që kriza tjera mi përbalu ma letë dhe sidomos, nëse herë do kur kemi me pas fitim pre energjisë elektrike, bilet e marim vetë që atë fitim, se që a ka ndohë këtu është që 10 vjetë që ka fitu kjetë si i ka marrë vetë ato pare. Hera e parë që po vjen kriza, na pja pagujna prap humjë. Për kështu ma mirë për nacionalizojmë edhe e kena në kontrol këtë punë që që kam po vëndë të rajonit. Tash kemi një situatë re, vendimi veç është marrë, qytetarët, ne ju që gjithë dhe duhet që të asbatojmë. Është rëndësishme, besëm që është rëndësishme me udit pse është marrë që këj vendim, o që është kena ardhejte që këj vendim. Është rëndësishme me udit që kjo qeveri nuk ka bo asni veprim kur është paralajmru kriza në krejt rajonin. Asni kontraktim nuk e ka bo për blerjet parakoshmet energjis në mënyrë që sot me pas shmim matë mirë. Asni tentim bashkëpunimi nuk e ka bo me Shqipnin në mënyrë që me u kombinu verës Shqipnia ka pas nevoj për rrymën tonë, na e kena shqit megavatin ka 15 euro, mos harrëni, ka 15 euro e kemi shqit, nuk e kemi bo marveshjen e bashkëpunimit me Shqipnin që sot na e kish këthy Shqipnia sa do pak na e kish lecu situatën, dhe qka është kryesoria që duhet me u përmen, jemi të folë për një vjetë qeverisje ku asni politik socialin nuk e kemi bo që e ndihmon rritjen e krizës. Qëre, kriz nuk ka pas veç në rritje të energjisë elektrike. Kriz ka veç pak tash, kriz ka në gjitha sen, në krejt senet ju ka rritë shmimi. Pra njeta e përdit, inflacioni është rritë. Rjedhimisht, një qeveri që e merë do më dhonë e pushtetin, o pretendon me kone majtë, senin e parë që do të me bo është me urgjensë, jo me këshyrë, me subvencionu kecin, po me urgjensë me zhvillu politika sociale që i bojnë përbalush me krizat që po vinë. Maqedonia dje ka bo pagën minimale 350 euro. Qeveria e Kosovës, një në nëmë për në rritë shmime të nko, në anën tjetër që një vjetë dit, nuk e ka rritë pagën minimale cilën e ka premtu që ka me bo 350 euro. A mo që kjo është ma e urgjente, se na, veç ta përfundoj me që të fjalipe përfundoj, na nuk jemi të e mohu eksistencën e krizës. Na jemi të thonë që një qeveri e majtë i zhdasht me hinqit krizë për mes politikave sociale, për mes një nënon të imbrojt pezojnë punëtor të sektorit privat me rritjet pagës minimale, në onën tjetër të i rritë shtesat sociale e kështu me radhë në mënyrë që çdo rritje më bëhet përballueshme. Çka kanë bërë këta prej pandemisë e deri sot? Krejt kush kanë përfituar prej dorës shtetit, prej buxhetit të shtetit, janë bizneset private dhe ato bizneset e mëdha private. Dhe kjo po bëhet në mënyrë të përsëritshme. E qartë. Ne kemi po vazhdimisht e zotit Cyla. Zoti Cyla, të lutem. Unani? Po.
Ishte duke replikuar në vazhdimësi me frashren. Po se kë, ndërhyjtje një fjali dhe nuk bujta me dhonë në mendimin tamë. Une pajtona që duhet këtë struktur të ndërtu me asesoj që për grupet caktume të familjeve apo të bizneseve cilat jenë rënduës i jenë prejkë, sigurisht se qeveria besoj edhe shpresoj që dhe del me masa shtes stimuluse që fare edhe kem sugjeru, si që janë për shembull tek rasti i familjeve cilat kanë mundësi me investu në sisteme solarë, për shembull ka mundësi të heke të vëshëja, ka mundësi. Kemi një implementon apo më anis para se me shku te familjet, më anis me tatu pak më shumë edhe bizneset bre. A bën më ucaktu tarifën, më ushtrejtu edhe bizneset para se me familje be kan, cilat familjet janë ato para se me shku thjesht te ato familje që kanë mundësi me investu në pajisje solare, ato kanë mundësi edhe që të çmime për pallë. Absolutisht, familjet e shtresës mesme të lart nuk frekën shumë për shkak 200 metra katror banesë që nxehen me rrymë. A e ka dhe banesën 200 metra katëror, letë që kjo është taksa progresive nëse nisemi me qatë logikë që është dash me bu qeveria edhe zëreja edhe këtë argatlaku i kecit. Do me thonë, nëse ti do për një mea me shtrejtu, qoje pragun mës bën hajgare me 600, me 800 se na po i konsumojmë ato kilovat. Do me thonë, ato familje që kanë mundësi me ble panele solare, ato kanë mundësi me përballu edhe këtë rritje. Ato që kanë 200-300 metra katror banesa, kanë me mundësi me unëzë e me përballu këtë rritje. Qytetarët që e synojnë minimumin bazik të jetesës, ata nuk kanë mundësi me përballu këtë rritje. Do më thonë, këtë komplet absurd vendimi i Zërajes edhe përpozimi. Absurd vendimi, po qka duhet bëjmë shoqëri? Si shoqëri, duhet të protestojmë. Ndryshe, si të protestojmë, a patëm protest. A bën fillimisht me folë që a ishdash me po qeveria, po pedim që se bën. Edhe nuk po prejtë, dhe më dhonë, po bim të akër që që kje qeveri. Po që ka mundemi na me bo për me ndryshua? Na duhet me dalë me protestu, na duhet me bo aktivitet sa të bujnë. A patëm një protest, po? E patëm një protest. A dha efekt protesta? Nuk mjafton një protest, se na po e shohim që arroganca qeveris kurti është e tillë, që nuk pëngën qytetarët, veç pëse ata e dinë dhe jo veç thjesht për i protestave, dinë që shumica dërmuse qytetarëve që prekën për i këti vendimi jënë kunder shtrejtimit rrymës. Unë për thëmë, ata kanë, e thashë, fillim këtë punë, ata kanë zgjedhë onë, na jemi me kompaninë private, kjo nuk bënë mu prekë. Na jemi me kompanitë private, në përgjithsi bizneset private, nuk bënë mu prekë. Ata kanë zgjedhë onë. Si pas me e vetë mja mënyrë për me i bindë ata, është të jaurit presionin. E presioni për momentin nuk po funksionon thjesht në kuvend, nuk po funksionon thjesht në, do më thonë, në komentime, ngritje të zërit për mes... Po, rezoluta e gjëra tjera. Aktivitë opozitare, do më thonë, komplet në letargji këtale. Por, duhet me dalë rrugë, duhet me dalë rrugë, me rritë presionin, me rritë protestat. Për mundi, befasije madhe këtu, në këtë diskutim kune e shë që po rritët zemrimi qytetarë, po shgënjenë o ma shumë, është edhe të Dibrani, se për shambull edhe Dibrani, se dhe ka qasjen shumë ma shumë kundër qeverisë kurti, po shpresoj që s'ka me votu ma, se tha herën e kaljume që ka me votu prapa albin kurti. Jo, frashe, nuk i keni për cilë debatet. A, shëtë kjetë një bashkëpunim të shumë mirë që pas këndru pozicion, se nuk dashta me i eshtë debat me ty. Asë nuk këndru pozicion, unë jam i këne manipulu komplet opinionin publik. Unë jam i këzumë që shëtë albin kurti nuk është më qeverisje e majtë. Kjo është për me unë këzumë. Herën e kaljume është manipulim që e keni bërë. Me i në debat asë nuk pëtu, seriosisht. Masë s'po dhe me i në debat, u dashtë me i këshur krejtë emisionet. Veq jam i këzum, sepse në paracitjen e fundit publike ke thonë që kom e votu prapë vetë vendosjen, të rëngjinovësi ke thonë që... Në këto rëthona, tash. Sot që thë nuk është asë levizje e majtë asë kur gjë, apeshe që ka... I pas me e lajmi mirë, Dibran. Apeshe që unë... Edhe unë për që tash të ju pëzumë. O frasha, apeshe që unë j me këto, unë jam votus racional, frashër. O shumë mirë që pas kënë dru, sepse para ti ditëve the po. Para ti ditëve the që ki me votu qeverin kurti. Ta që edhe këtë rast apo shumë të një për politikës. Para ti ditëve the që ki me votu qeverin kurti. Frashër, mirë, me këto vendimin o sepse unë votus racional. Shumë mirë, unë të kam du para për keni për cilë. Frashër dhe Dibran, a do të keni bashkëpunim për të organizu protesta me shoqërinë civile, bashkë në Parti Social Demokrate. Ta jem
parti politike mund të vazhdojë me protesta. Na do e hapim së shpejti protestat tona krejt me marr pjesë. Nuk i kemi ftu veç partitë politike, nuk i kemi ftu, i kemi ftu krejt me organizata shoqërisë civile, kushdo, bile e kemi thonë specifikisht, kushdo që është opozitar i këtij vendimi, që nuk kupton shumë më gjën se sa thjesht partitë politike, janë të ftu me anë protestë, le të marrin në drejtimin e protestës, le të bëjnë, le të organizojnë, domethënë tën kohën. Jo, po mfal, po për protestat proqeveritare. Jo, se është protestë proqeveritare, keni manipuluar sepse nuk keni pa deklarime. Ka qenë protestë proqeveritare, se keni pa, keni manipuluar me shifra. Keni manipulu me deklarata, me gjithçka keni manipulu. Deri sot, bile keni fol shumë ma shumë kundër PSD-s se sa kundër qeverisë. Unë me kësi lloj vendimesh nuk votoj kësi lloj qeverisë. Ama unë debati për këtë temë do duhet të zgjatet. Sigurisht për mua debati është me qeverinë Kurti, për mua debati është me qeverinë Kurti, edhe unë sot po them, çu e kemi thonë edhe në emisionet e kaluame, është shumë e rëndësishme me u bë bash kushdo që është kundër vendimit qeverisë Kurti, kushdo që është për një me kundër qeverisë Kurti, se mos e harroni një sen. Nuk mujna vre me folë, fal, veç ta kryjë. A me u bo bashkë veç në kauza dhe në metoda. Veç lem ta kryjë. A ne qka në atë qka përfarsoni, jo s'po t'leo me kryjë, prashë. Ani, e pa efleti mas me, se mujë edhe në mos t'leo me kryjë, po veç më mujna shumë. Ti shpërndonë në shpulla për policinë, qësh nuk bashkë me ty? Na nuk mujna me thonë, jemi kundër. Që do qytetarë po dëmtohen, na do ta mbrojmë interesin e tyre. Do të thrasim protestën. Do të thrasim këtë qytetarët me nova. Do të thrasim protestën. Kur? A keni? Jo, jo, mfal, fal, se kështu folun e ai më mur fjalën. Jo, vetë ta kry. Duhet ta mbyllim kaq, po. Nuk mujna me thonë, nuk mujna, jo, jo, po s'moj para kryse, ai më mur mu fjalën. Do e hapim. Nuk mujna me thonë asot, nuk mujna me thonë asot që ka një rast të veçantë qeverisë Kurti. Këtë vendim edhe s'po krijojmë kakofoni. Në rrymës edhe kjo është e shveshur prej qasjes në përgjithësi qeverisë Kurti. Pra, nuk mujna na sot me thonë që një gabim e boni qeveria Kurti se e shtrejtoi rrymën. Na mujna me thonë që qeveria Kurti prej ditës parë kur e ka marrë pret. Se ju i keni analizat më të thukta, na nuk i kemi ato dioptri ideologjike. Nuk më intereson që ja reagimi çka duhet bërë tash këtij vendimi. Prashën faleminderit. Dibrant, faleminderit shumë zotin Syla që e pazëm në lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit, do të kemi një shkputje, lutem, duhet ta shkusim. E kemi marrë. Ama e mora fjallën shumë mirë, ingova krejt që a folën e mora fjallën. Ingova fjallën që a thanë e mora fjallën. Kemi marketing dëruar shikues, këthemi me pastaj me pjesën e dy, do të kemi intervist me kryesuesin në bordit të zyres regulatorit për energjin, do të njëmer Fejzullau, cili do të nasëqaroj në detaje në lidhje me vendimin e ditës së sotme. Qëndroni me ne.
Jemi rikthyer ndëruar shikues në këtë pjesë të dytë të Infomagazinit, siç po e shihni, studio jam bashkë me kryesuesin e bordit të zyrës së rregullatorit për energjinë, me cilin do të shpjegojmë si do të bëhet faturimi i gjithë qytetarëve të cilët shpenzojnë energjinë elektrike prej ditës së nesërme. Do t'i vizitoj, mirë se erdhat. Mirë se gjitha. Faleminderit shumë që jeni bashkë me ne, do t'i vizitoj nëse mund të ofroni, të lutem, tek kjo pjesa këtu, nëse mundemi, me sqaruar dhe për opinionin publik se si do të bëhet faturimi i faturave të cilët ata do t'i marrin prej ditës së nesërme, me që vendimi i zyrës së rregullatorit për energjinë është se do të ketë një rritje prej 12 cent, 100% në bazë të çmimit çfarë kemi pas deri sot. Në realitet, faleminderit për ftesën, nuk është 100%, po ne kemi theksuar që deri në 800 kWh për muaj fatura do të jetë e njëjtë siç ka qenë deri më tani, ndërsa mbi 800 kWh konsumator do të paguajnë në varësi prej proporcionit sa konsumojnë ditë natë. Fatura, si që shenë edhe këtë në kalkulatorin me qëllim të ngritjes transparencës, ZRE-ja ka paraqitur edhe e kalkulatorin, ku se cili konsumator, në bas të konsumit që ata kanë në raportin ditë-natë, mund të vendosin në A1 kilovat që kanë konsumu gjatë ditës, ndërsa në A2 kilovat që kanë konsumu gjatë natës. Nëse supozojmë prafërsisht një faturë të tilë, të azojmë 600 kilovat ditën dhe 200 kilovat natën, rjen rrëth 50 euro do të kushtoj për këta konsumator. Në rastet ndryshme, konsumatorët mund të shtin ose të fusin dhonat me faturën cilën ata kanë marrë faturën e janarit, apo ndonjë faturë cilën deri më tani e kanë në shtëpinë e tyre. Po, kjo për ata qytetarë që shpenzojnë deri në 600 kW. Çka për ata qytetarë, nëse shpenzojnë më shumë se kaq, nëse shpenzon dikush ta zëm 801 kW? Thash, kjo është si vetëm gjatë ditës, e njëta, thot, futen këto 800 kW e parë, do të thot, varet 60% e këtyne 800 kW parë, do të faturohen me tarifen 6 cent, ndërsa, si me thonë, proporcioni 60% e këtyne 800 kW, do të faturohen me tarifen e ditës A1, që është rrëth 7 cent, ndërsa, pjesa tjetër, 40% e këtyne 800 kW, do të faturohen me tarifën e natës rrëth 3 cent që është më deri në blokun 800 kW. Për konsumin mbi 800, gjithë konsumatorët edhe ata që konsumojnë mbi 800, 800 kW e parë do i faturohen me tarifat ekzistuese. Ndërsa diferenca, po supozojmë që se këta rastin konkret i kemi 1000 kW, diferencen prej 200 kW do të faturohen me tarifën 12 cent dhe gjatë ditës dhe 6 cent gjatë natës. Në qoftë se me të shtrejten, dhe më thonë, ta kemi konsumin deri në 1000 kW. Vetëm 200 kW, mbi 800 do të faturohen me tarifat e reja, që do të thëtë 800 kW shqipar do të faturohet me tarifat ekzistuese. Ndërsa 200 kW tjetër shtes, diferenca mes 1000 edhe 800 që është 200 kW. Qofse me të lirën i shpenzojmë 1000 kW, po me të shtrajtën kemi shpenzu për gjatë një mujt 500. Si? Për atë arsye se cili konsumator ishe A1 që është konsumi gjatë ditës, ndërsa A2 që konsumi gjatë natës edhe automatikisht kalkulohet edhe fatura. Me cilin qmimi bie që të kalkulohet? Në qofse këtu kemi shpenzu 1000 kW? Këto është, thash edhe maheret, 800 kW e parë, faturohen me tarifat ekzistuese 3 cent dhe 7 cent. Diferenca mes 1000 edhe 800, që është edhe 200 kW, do të faturohen me 6 cent edhe 12 cent, se ishtë pas propozimit ri. Vetëm 200 kW, mbi 800, mbi blokun 800, do të faturohen me tarifat e rria. Ndërsa, gjithë kW... Tëpse i shpenzon 801 kW? Vetëm 1 kW do të faturohet me tarifat e rria. Edhe në varet se a është konsumua i kW gjatë ditës ose gjatë natës. Në qofë se o konsumu gjatë ditës, do të faturohet me 12 cent. Në qofë se është konsumu gjatë natës, do të faturohet me 6 cent. Po, a mundemi me sharua dhe tarifat pas subvencionimit? Këto tarifat pas subvencionimit... To janë, në këtë kalkulatorë kemi qitë vetëm tarifat pas subvencionimit. Ndërsa ato dhe thot me qenë se a i subvencioni ka hy në kalkulimin e marit dhe në kalkulatorin që ne kemi prezentu, këto qmime janë pas subvencionimit qeverisë rrëth 100 milion euro që ka bërë për këtë vit. Po, dhe do të ndodhë subvencionimi për ata qytetarë, vetëm ata që shpenzojnë. 100% konsumatorve do të subvencionohen. Edhe bizneset do të kenë zero rritje edhe ata do të kenë subvencionim si që kemi propozu në raport me propozimin tonë që ka qenë rrëth 9%, edhe konsumatorë që konsumojnë derin 800 do të
subvencionohen me 9%, po të njëjtën kohë edhe ata që konsumojnë mbi 800 dhe marrin këtë rritjen, këtë zbritjen. Kjo zbritja, po zbritja është të kalkuluar në çmimet që kemi prezantuar na në vendimin sot të zërojës. Do thotë gjithë konsumatorët, edhe bizneset, edhe shtëpijak përfitojnë prej kësaj zbritje. Bizneset do të keni zero rritje, edhe konsumator dhe në 800 kW është zero rritje, gjithashtu edhe ata që konsumojnë bi 800, si që kemi thënë edhe më heret, prej 21 cent, si që ka qenë propozimi, do të faturohen me 12 cent dhe 6 cent, si që është vendimi i sotëm i zërajës. Pra, do të subvencionohen, të sërëm edhe për gjithë opinionin që përna përtje, do të subvencionohen të gjithë qytetarët, apo edhe ata që shpenzojnë bi 800 kW? Ata që shpenzojnë bi 800 kW, ata jenë përfitusit madë mdhajnë nga kësë subvencionën. Se për arsye se ata përfitojnë edhe në blokun dhejnë 800, që këtë do të marrin zbritjet, dhe njëkosisht do të marrin zbritjen edhe për kilovatorë që i shpenzojnë bi blokun bi 800, që do të thëtë përfitues më të mëdhajnë këtë ras janë konsumatorë që konsumojnë bi 800 kilovatorë, po njëjtën kohë edhe këta që konsumojnë derin 800, përshka këse propozimi filestar ka qenë me 9% rritje. Po, edhe një sërin para se tullim, si kemi për diskutu shumë lidhe me këtë qështje, për ata konsumatorë që shpenzojnë bi 1000 kilovatë, si ishte një vendim që do të tarifohen shumë prej 10 euro, Pra fërsisht, na e kemi publiku, besoj që edhe staf janë duke punu në këtë qështje, në varet prej konsumit, po pra fërsisht në 1000 kilovator që ishtë pëndzën një konsumator, diferenca është rrëth 10 euro. E qartë. Zoti Vizlau, të lutëm, po besoj që të ketë qenë qartë edhe për opinionin, se u munduam në pikat shkurtra, ta sqarojmë gjithë mënyrën e faturimi që do të ndodhë prej ditës nesërme. Por, Zoti Vizlau, me që sqaruam këtë pjesë, duat ju pyes. Vendimi i ditës sotme është propozim i kujtë, shumë kushe lidhi me propozimin e Ministre së Ekonomisë Artan Rizvanolli, por edhe me propozimin dhe komentet që ka ndërzuar në ZRE deputetet e Lëvizjes Vetëvendosjen. Fakt, shefja grupit parlamentarë këti subjekti politik, Mimoza Kusari Lila. Në fakt, propozimi është i Departamenti Tarifave në kuadrë të zërëjes, mirë po ju e thatë që komente edhe në raportin konsultativ që ka qenë në diskutim publik për dy javë, fatmirësisht ne kemi pas një numër të madhë komente për cilët i falenderojmë gjithë për këto komente, ne besojmë që ky numër i madhë komenteve vjen si rezultat i rritjes së besueshmërisë në institucionin e zërëjes, dhe për këtë arsye unë besoj që edhe shpresoj që edhe në vite tjera të kemi edhe numër më të madhë komenteve, me qenë se komentet edhe kritikat është në të mirën e gjithë neve. Pra ndaj unë iftoj që edhe në tarmen të kemi komente tila. Pra ka qenë vendim i marë prej departamentit në zyrën e regulatorit për energjin, por a janë marë parasysh komentet, letë themi, se i njason shumë komenti që është dërzu prej Lëvizjes Vetëvendosje, dhe shumë kush e ka ngrit këtë qështje dhe përbesoj që kërkos qarem. Në rrëllët por, thash që kë ka qenë edhe raportin konsultativ cilë ne kemi publiku para dyjave, edhe sot ne e kemi pas një propozim prej Departamentit Tarifa, po që në rrëllët fundit, bordi ka marrë një vendim që është i bazu në raportet profesionalet të stafit të zërëjës. Si që dini, këtë vit ka pas rritje shumë të madhe të çmimeve të energjisë në bursa ndërkombëtare, unë përdu me theksu për publikun, dhe për këtë arsye, zërëja këto kostet cilat janë shkaktu nga që janë jashtë kontrolit saj edhe jashtë kontrolit të neve si shtetë, është e domosdoshme, është kërkes ligjore që këto kostet ne të i reflektojmë në tarifa. Pra ndaj, zërëja ka pas të pa mundur që mësë të hapë shqyrtimin e jashtëzakonshëm përshka këtë rritjes enorme të çmimeve të energjisë në bursat ndërkombëtare. Ashtë kjo vendimi i durë, se sa po e patëm një diskutim para prakesh, dhe u tha që du të mund të mere një vendim ndryshe, jo gjithë barat kalon të tek konsumator që shpenzojnë mbi 800 kW. Ne kemi thonë edhe në raportin konsultativ, po edhe në përgjigje ndaj komente, për cilat shpresoj që gjatë ditës e nesme do i publikojmë, për gjithë ata që kanë dërzu komente në zyrën e regulatorit për energji. Blok tarifa është si mjet që në bostë të legislacionit fuqi, se cilit konsumator mjallë ku kostën që shkaktojnë në sistem. Pra, a kemi në këtë rasë këthim të blok tarifave, qëfar e kemi pas në vitin? Pra, fërshisht të njëta ka qenë edhe deri në vitin 2017. Prej vitit 2007 deri në 2017, besoj që ju i keni edhe faturat e viteve të kaluna, ka qenë që blok tarifa ka qenë deri në 600. Kemi pas 3 loj blok tarifave, 0 deri në 200, 200 deri në 600 dhe mbi 600.
Në vendimin e sot, ne kemi marrë që derin 800 jetë një blok, të të kemi dy bloqe, 0 derin 800 dhe mbi 800. Edhe në të kalunën, derin vitin 2017, ka qenë rrëth 11 cent për kilovatet gjatë ditës mbi 600 kilovator për konsumator që kanë konsumu, dhe më thonë ma... Se ju mbi 1000 kilovat të azëm të kemi këtë rritjen prej 12 cent, për damë sa e kishim... Ne kemi theksu edhe në raportin konsultativ se duke u bazuar në kapacitetet gjeneruse vendore, ky ka qenë maksimumi që ne mundëm i afru me çmimet ekzistuese. Me qenë se e kemi thonë në disa herë, po e përsëris prapë, që kapacitetet gjeneruse në Kosovë janë rrëth 600 derin 800 megavator, ndërso piku maksimal është prej 1000 derin 1400 megavator. Kjo diferencë ne edhim që do të tamë importojmë dhe shkaktarët e këti importi enorm, që sidomos në këto 3 vitet fundit, janë konsumatorët cilët konsumojnë sasit modhajat energjis, apo konsumojnë energjit që në rastin konkret mbi 800 kWh. A ndiku zërej? Sot, atë për këtë arsye, zëreja e ka pas të obligushme në bas legislacionin fuqi, që së cilës kategorit konsumatorve të e alokoj kostën që ata shkaktojnë. Ushte pa drejt që konsumatorit cilët nuk konsumojnë bi 800 kWh, apo derin 800 kWh, të ngarkohen për importin për cilin ata nuk e shkaktojnë. Me qenë se ata, domës dëshmërisht, në rastin konkret, konsumator që kanë nxemje qendrore, së që nxemje në bëne alternativ tjetër, ushte pa drejt që të paguajnë dhe faturën shtesë për importin e energjisë elektrike, si që është rasti të ata konsumator që shpenzojnë ma pak se 800 kWh. A ka qenë këj vendimi pavarur, i zëreja, apo ka qenë indikuar, a ka qenë indikuar politikisht? Zëreja, në bost edhe vlerësime që kemi thonë, megavat që kemi pas në disipozicion vendor, e kemi shpënda proporcionalisht të 100% konsumatorve, edhe të ata biznesor, po edhe të ata familjar. Dhe kjo është maksimumi që ne mundemi me afru me kapacitetin e generatorve vendor. Ndërsa, megavat shtesë që janë të nevojshëm për të importohen nga bursat ndërkomtarve, ne imi mundu që këtë sasi të energjis, ose këtë kostë shtesë, të alokojmë të konsumatorët cilët e shkaktojnë këtë energji, që janë rrëth 20-25% e konsumatorve. Pra du të pregën edhe bizneset apo jo? Se në bledhin... 800 kWh. Që e patë gjatë ditës? Bizneset do të kenë 0 rritje, edhe konsumatorët dhejtë 800 kWh do të kenë 0 rritje. Do të pisë lau, të lutëm, nëse mund të më përgjigjene. A ka qenë këj vendimi zërrejës indikuar politikë? Unë besoj që zërreja vendimin sot e kemi marrë, dhe kështë që nuk ka institucion tjetër që mund të merë vendim për tarifat energjisë elektrike. Subvencionimi egziston në me qenë që ka pas krizë energetike, ka pas rritje enorme të qmimeve, gjitha shtetet evropiane, ju e këni po dhe Anglia ka paralajmëru rrëth 54% rritje të qmime të energjisë elektrike. Këto janë qmimet edhe është e obligush me zërreja në bas legislacionin fëqi që të reflektoj kostën. Ndikimi zërrejës në qmimet në bursa ndërkomtare edhe i Kosovës si shtetë, shumë i vogël është minimal, për mësë me thonë, aspa. O dhe nëse qeveria subvencionon gjithë këtë krizë shkaktuar, ashtu si qëtët ekzekutivi për qytetarët, për ta përbaluar sa më letë këtë krizë, në qofse ndanë mjetë financiare, atëra i bie që jep dritë e një shile për zërejnë, në një farë mënyre ndikon të këzëreja, që lirisht të bëj rritin e qmimit të rrimës. Qeveria, me qenë se kemi pas tash edhe maherët rritje enorme të qmimeve të importit, ka qenë e nevojshme që të kemi ndërhyrjen edhe të qeverisë, si shka ndodhë në shumicën e shteteve evropiane. Përshkak se kjo rritje, tash edhe maherët, dire me tani nuk kemi pas kësi rritje të qmimit të energjisë me shumicë në bursa ndërkomtare. Edhe duke pas parasysh pa përbalushmërin e tarifave, qeveria ka ndodhë rrëth 100 milion euro subvencion për gjitha kategorit, pa përjashtim, edhe të bizneset, edhe të familjar që konsumojnë bitë 800, edhe të ata që konsumojnë deri 800, po përfitusit më të mëdhenj nga subvencionet, edhe nga këto tarifa janë konsumator që konsumojnë bitë 800 kWh, duke pas parasysh që ata marrin subvencionin edhe derin 800 kWh, po të njëtën kohë edhe subvencionin bitë 800 kWh, cilët ata i shpenzojnë. Po, Zoti Fizilau, kujtja ja për këto mjetë financiare qeveria, si shpërndarën ato, si do të subvencionojnë qytetarët?
Këto mjete financiare do të jenë direkt për konsumatorin, siç e përmendëm edhe në raport, atë mbas së propozimit fillestar, ne shihim që ka pas një nevojë për rritje më të madhe të energjisë elektrike, mirë po sipas pasojë e subvencionimit të qeverisë, kemi pas zvoglim të tarifave ose zvoglim çmimit të energjisë me pakicë, duke pas parasysh edhe subvencionimin prej 100 milion euro. E qartë, se shumë kush e lidhë këtë çështje me blok tarifa që kemi pas në 2017. A është bërë gabim atëherë që janë largu blok tarifat? Tash, ndoshta është kjo çështje për diskutim, mirë po si pas vlerësimit tonë, konsiderojmë që edhe në bazë të numrat shije që 40% kemi pas rritje të konsumit energjisë elektrike, e domosdoshmërisht kjo blok tarif ka nxitë rritjen e konsumit të energjisë elektrike, duke pas parasysh që ne kemi pas kapacitete të reja gjeneruese, unë konsideroj që nuk ka qenë vendimi duhur, me qenë se në çdo shtet, momentin që mungon oferta për energji elektrike, ose mungon këtë rast kapacitete shtesë, e ka shty Kosovën që të mvaret shumë nga importi, si që është rasti konkret, vitin e kaluar kemi importuar rrëth 157 milion euro. Kjo kryesisht është shty nga konsumatorë që konsumojnë energji është mbi 800 kWh energji ose mbi 600 konsumatorë që konsumojnë sasit në dhajët energjisë elektrike ose konsumatorë shtepia. Me qenë se edhe proporcioni i konsumit në raport me konsumatorë familjarë dhe biznesorë ose konsumatorë komercial është dikon 60-40. Rrjedhimisht e i bjen që minimalisht mbi 60% e këti importi për këtë ose është i shtytën nga konsumatorë familjar ose është importuar për konsumator familjar. Edhe kjo strukturë re tarifore ka pas si qëllim që secilës kategoritë konsumatorëve t'i alokoj kostën që është kaktojnë sistem. Po du me rithekësu edhe njëherë, me qenë se po theksohet në disa media, kemi diskriminim. Në realitet, ZRE-ja ka për obligim që maksimalisht secilës kategoritë konsumatorit t'i alokoj kostën që është kaktojnë sistem. Përveç importit shtesë që këta e shkaktojnë në sistemin elektroenergjit të Kosovës, këta na shtyjnë edhe kostë shtjesë në investimet në rjetin e transmitimit dhe në rjetin e shpërndarjes. Për me thjeshtu ndoshta për publikun, me qenë se trafo ekzistuese, me qenë se këta konsumatorë fillojnë me konsumu energji elektrike shtesë, ne si shtetarë jemi të obligun për mes tarifave që të kemi, ndrojmë një trafo ose të zgjerojmë kapacitetin asë trafos, edhe linjes... Që ku paralajmërojnë dërgimin e kësaj qështë në gjykatën kushtetuese. Me që është marrë vendimja, konsiderani që nuk përbëndo një shkelje ligjore dhe nuk është në kundështim e kushtetuten? Unë besojmë me qenë se ajë vendim është marrë edhe këshilla juridika të se cili qytetarë pa përjashtim, po edhe institucionet kushtë që konsideran që ky vendim nuk është marrë në harmoni me legjislacionin në fuqi, kanë drejt që ta apelojnë në gjykatat vendore në rast se ata gjejnë ndonjë shkelje apo arsye që ZRE-ja ka marrë këtë vendim në kundërshtim me legjislacionin në fuqi. Dhe cilat janë trendet globale? Tash në bazë të këtij vendimi do ta kemi në fuqi për një vit të njëjtin. Sa ka mundësi i njëjti që të ndryshohet? Ky vendim është si pas do tjetë në fuqi deri me 31 mars 2023 dhe besojmë që edhe shpresojmë që çmimet e energjisë elektrike, sidomos në bursa ndërkombëtare, kemi rënje, në rast se kemi rënje, domosdoshmërisht ne gjatë shqyrtimit tashëm tarifor, ato mjetet cilat mund të kursim në sistemin elektroenergjisë të Kosovës, do t'i kthehen konsumatorit. Zoti Fizilo, gjatë gjithë këtyre ditëve, sa i keni prit komentet që të vinë në zyrën e ZRE-s, a e ndjerë në presion qoftë prej protestave, debateve në kuvendin e Kosovës, apo edhe deklarimet tjera, apo ndoshta presionin e kanë larguar deklarimet e kryeministrit Albin Kurti? Unë nuk do isha lëshu në këto deklaratat e çështjeve partive politike, po ZRE-ja është një institucion i pavarur dhe vendimet e saj janë i bazuar në legjislacionin primar dhe sekondar, të cilat besojmë që jo vetëm tani, po edhe në të kaluarën jemi mundu maksimalisht që këto vendime të jenë bazuara në këto ligje. Edhe ky vendim, cilën ne kemi marrë, besojmë që është mirë në qytetarëve, e sidomos të shumicës qytetarëve që e kemi përmendë edhe në raportin konsultativ, që shumica qytetarëve prej këtij vendimi janë përfitues, sidomos edhe prej subvencionimit qeverisë, me qenë se realisht nevoja për rritje ka qenë shumë e madhe, mirë po
si pasoj e subvencionit qeveris, kemi pas një zbutje të rritjes e qmimit e energjisë elektrike. Pra po i bje që qeveria të këtë dhënë kontributin e vetë? Po, jo vetëm, unë e theksova, jo vetëm Kosovë, po shumicën e shteteve për shkak se qmimet kanë qenë shumë të larta dhe kosto ka qenë e pabërbalushme konsumatorve, është edhe obligimi qeverisë që për konsumator cilët e kanë fështirë ose përbalushmëria tarifas është e fështirë të ndojnë një fond për konsumator cilët nuk mund të paguajnë ose kanë të vështirë që ta paguajnë faturën e energjisë. Dhe këtë nuk e konsideroni si lloj ndikimi direkt në zëri, se shumë kush po komenton si të tillë, zoti Fizikau. Deri me tani ky fond ka qenë rreth 4.5 milion euro. Zëreja e kemi theksu, e ka bën mendimin edhe me mbështetjen e Narukut, shoqatës rregullatorëve evropian, një program për krijimin e fondeve për mbrojtjen e konsumatorëve nevojë. Me qenë se edhe si pas ati studimi, shije që është nevoja për dyfishimin e këti fondi, se fondi prej 4.5 milion për mbështetjen e rasteve sociale nuk është i mjaftushëm, duke pas parasysh që kemi edhe kategori tjera, si që janë pensionistët dhe konsumator tjerë me të hyra shumë të ulta, e kanë të vështirë për ballimin e këtyre tarifave. Jo vetë tarifave. Ka të ndodhur zoti Fizullau. Tarifave të reja. Qytetarët që jetojnë në katër komunat veriore të vendit. Jo vetëm tarifave të reja, po edhe tarifat ekzistuese për një numër të madh qytetarëve është vështirë e përballueshme. Prandaj ne e kemi thënë edhe atëherë, po e përsërisim tash, që zëreja nuk është e lumtur që kemi pas rritje të. A do të ketë shtrirje edhe në veri të vendit, zoti Fizullau? A do të preken edhe qytetarët në katër komunat veriore prej rritjes së këtij çmimi? Ne kemi thonë edhe në kuvend, po e kemi edhe për mes raportit cilin ne i kemi dërgu kuvendit, 120 deputetëve të kuvendit gjdo vetë që pej pas luftës, ata aja pjesë e Kosovës nuk janë duke i pagur faturat energjisë elektrike për shkaqet politike për cilat shumirë besoj shumica qytetarëve janë të informunë. Jo të vetëm me energjinë elektrike, e njëta ndodhe dhe me ujin, edhe njëta ndodhe për taksat. Besoj që shumica atyre taksave, edhe pse tash kanë fillu më u marë, më u vjelë në atë pjesë, ato prapë shkojnë edhe destinohen për atë pjesë veriore, me qenë se është problem politikë, si shatë desh ma tepër me komentu, mirë po është fakt që aja energji elektrike pej pas luftës në kushtë pagu. Po, zëreja, vendimin që e merë për të gjithë qytetarë që jetojnë për brenda një shteti në këtë rast. Zëreja, me qenë se nuk ka kontrol në ato zona, aktualisht kjo çështje ka kalu në bisedimin Bruxelles pej vitit 2010 e tutje, është në diskutim në bisedimet e Bruxellit. Dhe në gjatë gjithdo procesi, ne kemi thënë që edhe në këtë kalkulim nuk është marë parasysh, me qenë se ne nuk kemi kontrol në ato 4 komunat Kosovës. Apo i bie që zëreja në këtë rast nuk për e kryen punën e vetë? Po zëreja nuk është mekanizëm që do të ka mundësi me kriju kushte ose me pas nën kontrol atë zonë. Zëreja janë mekanizma tjerë që i pa mundësojnë jo vetëm zërejës, po shumisën si institucioneve që të kënë qasje në atë pjesë. Po shpresojmë që edhe kjo pjesë shumë shpejt do të jetë nën kontrolin edhe zërejës. A e keni diskutu ndoshta që ta merë një këtë vendim si zërejë dhe më pasaj të kërkoni prej organeve tjera përgjegjëse që ta zbatojnë të njëjtën? Pse si zërej, ta zëm, nuk është marrë një vendim që edhe banorë që jetojnë 4 komunat veriore të kenë qmimin me rritje, si kurse shumica qytetarëve tjerë. Ashtë që ne deri me tani endë nuk e kemë numrin e konsumatorëve tjerë, nuk kemi qasje në atë zëmë për shkaqet politike cilat besoj që konsumatorët janë shumë mirë të informuar. E qarë, gjithë ka të bëjë me politiken, zoti Fizullau, në qëfëse do të kemi rënje të qmimit të rrymës ndërkomtaresht, a pritë që të ndryshuat kjo vendim? Unë e thash më herët, në qofë se shpresojmë që do të kemi rënje të çmimeve të energjisë elektrike dhe në rast se kemi rënje të çmimeve të energjisë elektrike, këto mjetet cilat kursejen në sektorin e energjisë do t'i kthehen konsumatorëve për mes zbritjes tarifeve në vitin e arshëm. E qartë, faleminderit shumë zoti Fizullau që ishit sot bashkë. Faleminderit edhe njëherë, veç kisha desh me rithekësu edhe njëherë që zëreja nuk është institucion që është e interesun të rrisë qmimet energjisë elektrike, mirë po zëreja është e obligun që të rëzbatoj legislacionin fuqi, dhe në bas legislacionin fuqi, zëreja e ko për obligim se se cilin kostë që është në sistem ti alokoj ose ti reflektoj në tarifat e konsumatorve me pakicë. Edhe në vendimin e sëdëm, zëreja maksimalisht është munduar që në 10 kategorit e konsumatorve që janë në strukturën tarifore, ti alokoj kostët që ata e shkaktojnë sistem. Prandaj, për një kategorit konsumatorve që e kemi thonë edhe disa herë, cilat përështë,
tarifat janë papërballueshme, është obligim i qeverisë, Ministrisë Mirëqenies Sociale tash besoj se ka kaluar në ministri tjera, që fondin për mbrojtjen e konsumatorëve të nevojt themelohet sa më shpejt dhe kategoritë që e kanë të vështirë të paguajnë energjinë elektrike të mbështeten nga ai fond dhe është e domosdoshme që sa më parë ky fond krijohet në mënyrë që të mbrojmë këtë kategori. Edhe ne jemi faleminderit shumë për kemi bashkëpunimin maksimal. Faleminderit dhe juve për bashkëpunimin dhe mundësinë që na dhatë për të zhvilluar këtë intervistë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Të falem deri që jemi njësë më ndërruar shikus me edicion 3 të Info Magazin në 17.30. Minë 5 që dhe rëtërë.